Paton përshëndetje, gëzuar festën e flamurit. Gëzuar gjithve juve sulçe në studio dhe gjithë atyre që janë duke shikuar. Dorisa, edhe aty atmosfera e mirë duket. Pikërisht, prandaj doja ta pyesja direkt, si duket atmosfera andaj, si po e shijojnë shqiptarët andaj? E bukur, gjithsesi, dua sigurisht që nuk guxojmë ta heqim prej kujtesa, apo pa përmendur faktin që festa është zbehur te ne për faktin e tragjedisë që thjesht na ka goditur ditë më parë, ai autobus që mori i djegur në Bullgari dhe mori shumë jetë dhe kjo disi ka zbe këtu në Maqedoninë e Veriut, gjithsesi edhe ajo që ndodhi në Deçan Kosovës, naturisht janë gjëra që si kur mos të kishin ndodhur gjithçka do ishtë ndryshe, por me gjithat zbecin që ka festohet, mjafton të hapësh në mëngjes rrjetet sociale e shikon që gjithë kemi urri për të festuar për këtë shtetin tonë për bashkë të themi, dhe natyrisht është munduar secili në mënyrat e vet. Qartë. Faton, pak më parë dham një material që shqiptarët kanë kontribuar edhe për kombëtarët ndryshme me sportin tërësi. Shqiptarët kanë kontribuar që Maqedonia e Veriut të jetë edhe në play-off apo jo? Sigurisht tashmë dihet, ne kemi folur bashkë edhe në të tjera emisionet, po ndjehem si pjesë e emisionit tuaj dhe... Falenderoj. Rofsht, kemi përmendur faktin që thjesht sukseset më të mëdha në historinë e Maqedonisë vijnë paralel me gjithë faktorizimin e shqiptarëve, duke nisur që nga presidenti Zoti Muhamet Selini, administrata dhe lojtarët që padyshim janë ata që bëjnë punën e tyre në teren, por po ti mbledhish bashkë sigurisht gjelbrimi e di më mirë që nuk janë këto gjëra rastësisht. Lojtarët e meritojnë këta që luajnë, ka edhe shumë të tjerë që meritojnë, por nuk do të harojmë që edhe në të kaluarën ka patur shumë të tjerë që e kanë merituar, por kanë qenë të tjera rrethana. Dhe tash secili në fushëveprimin e vetë, kur e bën punën si duhet, nuk ka se si bëhet më mirë. Dhe çelësi i suksesit, të gjithë pyesën normal nuk luan presidenti, nuk luan administrata, jo, nuk luan, por kur arrish të vendosish një rend në federat për të thirrur meritorët, qoftë s'ka lidhje nëse është shqiptar, maqedonas apo një nacionalitet tjetër, por që përfaqëson Maqedoninë, atëherë më të mirët japin më të mirën. Dhe kjo recept ka bërë rezultat natyrisht edhe me ca gjëra tjera me një strategji nacionale që është djegur ndër vite, prandaj ne jemi të lumtur që këto gjëra ndodhin pikërisht tani. Qartë. Kamal Bakepi nga Italia, nga Roma, natyrisht ka pritshot e goglave, ju ka vendosur ju përballë një ekipi i cili jo vetëm shika që kampionatin evropian, botror, por natyrisht ka ditur të fitoj kupën e botës. Ju, Maqedonia e Veriut, ende nuk ka vajtur në një kompeticion tjilë. Më pas, e pret edhe një tjetër stuhi nga çifti i Portugalis. Alba, ke një koment? Unë, koment i parë që vjen këtë moment e është... Dhe të ndeshje vështirë me Maqedoninë e Veriut, si me ndonë? Jo, është pak. Uroj që tjetë një ndeshje kompetitive, por edhe kombëtari italian i dha provat se po konsolidohet gjithmonë me emrat. Unë jam me Maqedoninë e Veriut, ati janë turnat shqiptarë që luajnë. Pa tjetër, do bëjmë... Më vjen keq të rrallë... Do përkrajmë... Të rrallë nuk jam me italian. Kuptoj. Pa dyshim, urojmë që kjo është një eksperiencë e re dhe pa dyshim të hapi rrugë për suksete të reja. Por urojmë që dhe këto lidhje që të kaqë interesante që përbën sonte të jenë përhershme në Ora Sport, të gjithka fantastike. Oke, faleminderit. Faton, besoj që kjo short... Nuk jep shumë shpresë. Shikon, përshëndes Albën, sigurisht nga cmova kur thash, e për ndjeja që pyetja ishte për të, jo për mua, por e rëndë për Maqedoninë. Do t'jetë as pak e rëndë për Maqedoninë, sepse po dështoj Italia do t'jetë katastrofë për ta. Se përket Maqedoninë, unë më duke shumë ngjashme, kjo ndeshje njëtë si për para sfidës me Gjermaninë, kur jemi përballë në Duisburg, ka pa vetëm një intervjisë edhe presidenti Sejdini, kur kam pytur qka mendoni për Gjermaninë, as pak le të mendoj Gjermania për ne, dhe dikush e mori si te për optimiste këtë. Thjesht ne e dim kush është Italia, kush është Maqedonia. Shkosh për dënë maksimumin, po bërë një befasi, do tjetë sigurisht senzacion me përmasa botërore. Po se bërë, je mundur nga Italia dhe nuk është fundi botës, por më shumë që vetë
plasmanin në balotash është moment historik për Maqedoni. Mirë, të falenderoj për këtë lidhje. Ishte si gjithnjë interesant me deklaratat e tua. Ta them edhe një gjë? Po? Të kam thënë edhe ty, kur kemi folur privat. Do të thonë, kret pyesin çka nëse Maqedonia do jetë e vështirë nëse kalon Italinë të përballet me Portugalinë. Ne dimë që rruga më e vështirë mundshme ka qenë, do të thonë, nëse eventualisht ndodh sensacioni me Italinë, duhet të përballemi me fituesin e duelit Portugali-Turqi, që më gjatë do jetë Portugalia, dhe ajo ndeshje luhet jashtë. Unë e them kujdes që nga FIFA mund të merret një vendim, Kupa e Botës mund të mos luhet. Sepse po fitoj Maqedonia Italinë dhe Portugalinë, do e marrim direkt trofeun, nuk ka kupë bote. Po eliminoj Maqedonia, Veriut, Italinë dhe Portugalinë. Ska më kupë bote. Po pse të bëhet botërori? Mirë, mirë, mirë. Fantastike, të uroj dhe gëzuar festën. Në solë edhe momente se si kalojnë shqiptarët pikrisht dhe tokë në Maqedoninë e Veriut. Këtë nuk e thash, sot është mbajtur dje dhe sot në volejbol është mbajtur këtu në Tetov, Superkupa mbarkombëtare në volejbol, kanë marrë pjesë Shkëndija e Tetovës, Liria e Zhërobljanit, Partizani i Tiranës që e fitoi turneun, si dhe Peja, dhe më thënë ka qenë një gjithë përfshirëshe të shqiptarëve këtu. Ndërkohë në këto momente në kodrën e diellit ka një darkë, sepse nesër veteranat e Durrësit dhe Tetovës do luajnë një ndeshje reviale, pikrisht për çështjen e 28 nëntor. Ne kaqë mbyllat, falenderoj për hapësirën. Dhe të kaloni mirë. Falenderit shumë, ishte tamam report nga një gazetar me eksperiencë për gjithë ngjarjet. Të falenderoj për këtë ndërhyrje dhe lidhje, Faton Zylbehar.